Jemi sërish së bashku në këtë transmitim të drejt për drejt të ndërruar teleshikues, ku do të flasim pikërisht për një projekt ligj i cili është propozuar nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë për surrogacinë në Shqipëri, për zgjatimin e afatit kohor të abortit, por edhe sterilizimit. Projekt ligj i cili në fakt është kontestuar shumë, qoftë nga ana e opozitës, por edhe komunitetit ndërfetar. Për të diskutuar pra në lidhje me këtë tematik, me mua në studio është ftuar shkrimtarja, por edhe aktivistja Lindita Komani. Zoja Komani, falenderoj. Ju falenderoj për ftesën. Zoja Komani, dhe gjatë ditës së djeshme në një aktivitet të mundësuar, pra për të diskutuar pikërisht për këtë projekt ligj të propozuar nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë, kemi parë që ka patur, po them, kundërshtime nga ana juaj. Na tregoni arsyet konkrete se pse e kundërshtoni këtë nisëm, po them, të Ministrisë së Shëndetësisë. Po, desha t'ja pak edhe kontekstin e asaj që u zhvillua dje. Ishte një nisë me Koalicionit për Familjes dhe Jetës dhe Departamentit për Familjen të Partisë Demokratike, ku unë jam antare. Uftova që ta moderoja atë aktivitet dhe sigurisht ndaja mendimin me gjithë folësit në këtë aktivitet. Ka shumë arsye për cilat jam kundër surrogacisë. E para, në Shqipëri nuk ka nevojë për surrogacinë. Nuk është një kërkesë e lindur nga komuniteti se ka pas një nevojë të njerëzit kur munden e bëjnë fëmijën, kush nuk mundet adoptojnë fëmijën. Pra nuk është një praktikë që ka të bëjë fare me kulturën, me traditën shqiptare në kuptimin në mënyrën se si po sillet. Tjetra është që ajo është kundër Zotit. Është një, më thonë, një lloj veprimi që është kundër Zotit. Në këtë aspekt unë e kundërshtoj si person që besoj në Zot. Mendoj që kjo ka të bëjë më shumë me një industri ndërkombëtare të surrogacisë, e cila po kërkon për një vend të ri, të cilin ta kthejnë në një ferm prodhimi bebesh, të cilët nuk besoj se janë për tregun në thonjza shqiptar, po jam për një treg shumë të madh ndërkombëtar. Unë kërkova pak për këtë, duke u përgatitur për aktivitetin e djeshëm dhe aktualisht rezulton që globalisht tregu surrogacisë është mbi 13 miliard dollar dhe për 6 vjet në vitin 2030 pritet që do të shkojë 61 miliard dollar. Domethënë për 6 vite do ketë një rritje shumë të madhe. Dhe pritet që kjo rritje do të jetë më e madhe në Afrikë, pra do shfrytëzohen vendet afrikane, mungesa e shtetit ligjor në ato vende, në mënyrë që të shfrytëzohen gratë afrikane për të kthyer në bartse, nëna bartse të fëmijëve. Tani për mua pyetja është pse ne duhet ta kthejmë veten në këtë gjendje kur ne s'kemi arsye fare. Domethënë është diçka komplet jashtë logjikës. Është trupi grave që shfrytëzohet, është rreziku që ato gra mund të smuren, mund të kenë dhe pasoja, mund të vdesin gjatë shtatzanisë, e cila nuk ka të bëjë me lindjen e fëmijëve të tyre, po është e marrë është me qera. Tjetra është hyen çdo normë shoqërore, për ato që unë qëndroj. Dhe kthehen në mall trupin e njeriu. Domethënë është një mallifikim i njeriu dhe nëse ne luftojmë, pra në parim luftohet edhe kundër prostitucionit, pikërisht sepse kthehet trupi i njeriu në mall, pra ti ofron një shërbim intim dhe ka shumë në nivel ndërkombëtar që kur argumentojnë kundër, thon pikërisht që në këtë rast dhe surrogacia është një lloj prostitucioni i trupit femrës, në mënyrë që të ofrojë një shërbim që i kërkohet. Pra cili është ndryshimi, po ta marrësh me logjik, pavarësisht se me këtë mund të argumentosh që do bësh të lumtur njerëz, po nuk ka lidhje. Është frytëzimi, domethënë pse kjo temë duhet vi befas në Shqipëri, për më tepër që nuk ka qenë fare e paralajmëruar, ka ardhur komplet befas, komuniteti ka qenë i papërgatitur dhe prandaj ndoshta është vënë re edhe nga publiku, dje në aktivitet ka pasur një hof shumë të madh, të gjithë që flisnin ishin me shumë pasion, me pathos për shkak të ngutit për ta kaluar këtë ligj. Është me të vërtet një ligj shumë i çuditshëm. Mirë, në fakt një projekt ligj i cili jo vetëm për surrogacinë, por edhe për zgjatjen e afatit kohor, lejimit të abortit, por edhe për sterilizimin. Po këto nën tema, po them të tjera, ose piketa të tjera, çfarë pasoja shpritet të sjellin pra sipas këtij? Jam po aq të rrezikshme për mendimin tim. Ajo që ka të bëjë me vajzat, për mua është një tregus shumë i qartë që degradimi i shoqërisë në Shqipëri vjen nga lart. Do me thënë, ka një loj komandimi për ta degraduar shoqërinë shqiptare. Në kohën që vajzat e vogla, për cilat edhe bëj fjalë në ligj, sepse thuaj që dhe ato mund të bëjnë abortimin pa nevojën që të kërkojnë leje tek prindrit, në vend që ato ta kenë mendjen,
për të mësuar, për të bërë të zonjat e vetes, për të parë drejtë së ardhme dhe për t'ia lënë atë çfarë do lloj gjëje që ka të bëjë me seksualitetin një moshe më të rritur, i çojnë të mendojnë për këtë temë që të vogla. Ndërsa pjesa tjetër që ka të bëjë me zgjatjen e afatit është shumë shqetësuese sepse sikur sa argumentoi dje një mjeke, që ishte tamam profesioniste, ajo tha e tregoi dhe me se si zhvillohej fetusi dhe tha pikërisht është koha kur fëmija si kuptohet gjinia. Pra, në qovë se tani aktualisht ka një problematik në Shqipëri, që numri vajzave që lindin është me vogël se i djemve, sepse dyshohet që dështohen kur merën vesh janë vajza, duke e bërë të liqme këtë, pra që ti e zgjat afatin e abortit, sigurisht dështohet numri rasteve ku do bëhet, do jetë mundur një abort. Dhe si kur se u argumentua dje, dhe që e kam dhe unë këtë dyshim, është kjo industri prodhimi e bebeve, do jetë edhe kjo, do ketë seleksionimin, pra në qo se do shikohet që fëmija që i cili është në barku në një nënë me qëra, do tjetë vajzë, edhe ajo do të mund të dështohet. Ndërsa tjetra për sterilizimin, pastaj ajo ishte një komplet një nonsens, që pun ka të regulohet me ligjë, se pse duhet i qohet në mëndje njerëzve që të sterilizohen. Qëfar kuptimi ka? Në kohën që Shqipëria ka ngel 1 milion e pak banorë, sepse janë larguar njerëzit, në vënd që të mendohet që shtohet numri, pra të mundësisht të lindin nga 3-4 fmi nënat, edhe të bëhen familjet me sa më shumë fmi, imësojnë njerëzit se si të sterilizohen. Êshtë komplet një ligjë që është kundër shoqërisë shqiptare, dhe më thonë është tamam si bërë me porosi. E qartë, mirë, zonja Komani, teksa dhe ju pak më herët e theksua që ka lindë shmëri të ullët, ka emigrim masiv. Mendoni që kjo metodë ose kjo projekt ligji propozuar nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë, pra bazuar të këto të dyja, mund të ndikoj për mirë po them në Shqipëri? Për mirë nuk më mërë mundja fare, se nuk është puna, do më thonë, në jam plotisht e bindur që kjo nuk është një ligjë për publikun shqiptar, për tregun shqiptar, nuk bëhet fjalë, do më thonë, e parin në traditën shqiptare, është që fëmijët lindën vetë, nuk fare, nuk egziston kjo. Sigurisht ka raste në nashë ose babalarë që janë pa mundur, nuk e kanë mundësin, po dhe në ato raste, se kurse thash, gjendet një zgjidhje, adoptohet një fëmi, dhe është shumë e përhapur në shoqërinë shqiptare dhe adoptimi, nuk është diçka e stigmatizuar fare, për kundrazi. Biles tani është, mund të thuet fëmijëve dhe më herët që ndryshe nga që ka qenë më përpara, që nuk i tregoj fëmijëve kush ishin prindit adoptiv, apo që janë të adoptuar, tani nuk ekziston një stigma tillë. Kështu që realisht nuk mendoj që kjo i bën mirë Shqipërisë fare, për kundrazi. Po as për ato çifte, po them, të cilat nuk kanë të mundur të ripodohen, ose ato nëna të cilat nuk kanë të mundur të lindin fëmijë? Është një pyetje me vend, është një pyetje me vend, unë kam dëgjuar raste që ka interes të kësaj natyre. Po janë shumë të ralla, do me thonë, janë përgjithsisht njerës që, do me thonë, vajza ose gra ose burat, cilët kanë betë pamartuar ose kanë probleme të shumë të riprodhues. Të tjera, po. Në këto raste, për personat të kësaj, të ti grupi, le temi, ekzistojnë zgjidhje jashtë që ose duan. Nuk është që përshka këtë tyre duhet të ndryshohet një ligjë komplet dhe t'i hapet rruga një gjëje që nuk duhet ndodhe në Shqipëri, thjeshtë. E qartë, mirë, në fakt, kjo metodë është lejuar dhe është aplikuar, pra në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është në thonjza, po e them, është promovuar, pra dhe nga personat e cilët janë influencer ose janë persona të famshëm, pra që kanë një ndikim të kë shtresa tjetër, pra e popullësis. Pse me ndoni që në Shqipëri nuk do t'ishte një zgjidhje mirë, të eksa shohim, pra që pikërisht ta persona, ose dhe vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë të lejuar këtë? Në Shtetet e Bashkuara nuk është lejuar kudo, është vetëm në disa shtete. Amerika ka shumë shtete, nuk është të gjitha. Do më thonë, me sa kontrolova unë, mund të jetë në 7-8 shtete, në base 10, maksimumi. Dhe ndërkohë, në që ose ka persona nga shtete tjera që duan të bëjnë diçka tjilë, mund të shkojnë të këtë shtete ku lejohet dhe ta bëjnë. Ka dhe në Europë vëndet ku mund të bëhet diçka tjilë. Nuk është të thënë që duhet bërë në Shqipëri pa tjetër. Shqo që për mua nuk ka kuptim, dhe me thënë. E qartë. Zë Komani, në një intervist për një media, zonja Koqiu teksa ka deklaruar, pra, ose mësa ka folur për këtë propozim të këti projekt ligji, ka theksuar se ne duhet të ajornohemi me të rejat e fundit, pra. Qëfar lidhe kanë ajornimet e të rejat? Qëfar do thotë të rejat e fundit? Sepse është arritur nga ana teknologjike që të bëhet kjo gjë? Do me thënë, ana teknologjike është një gjë. Etika, feja,
traditat, normat shoqërore janë një gjë shumë ndryshe dhe këto janë vazhdimisht po të shikohet, do me thonë një ka dhe dek studimi që janë etika e teknologjisë, sepse teknologjia dhe truri njeriut është i aftë që të shkojë në drejtimin teknologjik shumë, po s'do të thotë që gjithçka që eksperimentohet në atë drejtim mund të testohet dhe të vlejë për shoqërinë. Do me thonë, ai progresiviteti në të progresim, do me thonë, kjo qeveri sigurisht është një qeveri e majtë dhe intereson që të promovoj masa të kësaj natyre që janë progresive, masa që janë dhe të një politike ndërkombëtare që vjen nga lartë, që është e imponuar, dhe është çështja pse duhet ta pranojmë me këto. Është shumë e thjeshtë. E qartë, ajo ka ftuar në fakt dhe të gjitha palët, pra dhe që të bëjnë të mundur pra dhënjen e disa prej sugjerimeve. Nuk di nëse nga ana juaj për te aktivitetit edhe deklaratave publike që keni bërë në media, nëse jeni drejtuar pra Ministrisë së Shëndetësisë me disa propozime apo me disa sugjerime konkrete. Se jeni kundër. Pra. Unë personalisht mendoj që e shpreha dje atë qëndrim, po tjetë për mua është krejtësisht kundër, i gjithë ligjit nuk duhet bërë, sepse të gjitha pikat që janë në ligj janë për të hedhur poshtë, këto që përmendëm këtu. Po cilat janë sugjerimet që vinë nga ana juaj? Sugjerimet të konkrete nga ana ime? Juaja, por dhe të gjithë personave pra të cilët keni qenë personat me, në kontakt ose aktivitetit djeshëm. Propozimet janë që duhet të ripar komplet ligji, duhen hequr të gjitha pikat që kanë të bëjnë me këto masat e reja progresive, të cilat janë nisin që me këto të surrogacisë, me çështjen e sterilizimit, me çështjen e zgjatjes së moshës për abortin apo për heqjen e tutelës së prindërve, madje po tjetër për mua mosha e abortit duhet ulet ose duhet hiqet fare, po të ishte për ta marrë në totalitet, si më thën, nëse do të ishte në dorën time krejtësisht. Por do të shohim se çfarë do të ndodhi. Unë mendoj që nga grupet e interesit do ketë shumë kundërshtim, sepse unë e kuptova edhe dje nga biseda që u bë dhe nga interesi që pati në publik, që ka qenë është një temë shumë e ndjeshme dhe ka ardhur befas. Dhe kjo është tronditëse që vjen befas, pra pa pasur një diskutim paraprak që të kuptohet pse vjen, pse po bëhet. Domethënë thjesht duhet bërë. Pse? Kush e ka argumentin për pse? Qartë. Kundërshtit tuaja do vinë vetëm përmes deklaratave për media apo do ketë, siç theksova edhe më herët, hapa konkret, pra sugjerime konkrete drejtuar ministrisë? Pra, bëhet fjalë për mua konkretisht si flas në përgjithësi. Jo, në përgjithësi unë mendoj jo, do ketë në praninë në komisionin e ligjeve në komisionin e shëndetësisë kur bëhen diskutimet me grupet e interesit, patjetër që do ketë njerëz pranishëm që do të kundërshtojnë fort. Dhe unë uroj që mos shkojnë në parlament, pra mos të kalojë që të dështoj si nismë, duhet të dështoj. Po cilat janë ato masa që ju do të ndërmerrni prap për të mos kaluar këtë projekt ligj kuvend? Përveç masave që janë të folurës publike, në dorë më shumë nuk kam dhe mendoj edhe shumë njerëz tjerë kanë të njëjtën arsye. Unë shpresoj ndoshta mund të ketë protesta nga grupet e interesit, të shikojmë se çfarë do ndodhi në ditët në vijim. Nëse ndodhin të tilla, unë do të jem pjesë. Mirë, po, nuk prisni të paktën të drejtoheni me shkresa zyrtare, sugjerimet, thirrjes së hapur publike që dhe vetë zonja ministre ka bërë pra për sugjerime, po, për ndryshime në rast se do të ata, domethënë, bëjnë një konsultim publik, sigurisht që nëse mund ta formuloj edhe unë sikurse ndoshta edhe qytetar të tjerë, një qëndrim negativ, por mendoj më shumë peshë kanë grupet e interesit që janë të bashkuar për shembull Lëvizja për jetën, të cilët janë aktiv mbi 14 vjet dhe kanë bërë shumë, sidomos për çështjen e abortit. Unë mendoj edhe partitë opozitës do jenë shumë aktive dhe ndoshta mund të ketë edhe ndonjë organizim, do të shikohet në vijim në ditët që vijnë. Por qëndrimi di ishte shumë i qartë, domethënë të pranishëm ishin deputetë dhe antarë të rëndësishëm të Partisë Demokratike. Njëkohësisht ishte edhe Partia Lirisë. Por përveç Lëvizjes për jetën që e thash sepse jam njoh njerëz që janë të aktivizuar në të, sigurisht organizatori i koalicionit për familjen dhe jetën, ishte edhe Këshilli Ndërfetar, kishin pranishëm edhe përfaqësuesin e forumit të komunitetit musliman. Unë besoj që edhe kisha katolike, kisha ortodokse, në përgjithësi komuniteti fetar është kundër, kështu që zëri nuk do jetë vetëm i njeriu, por do jetë, mendoj, i mira qytetarëve të shprehur përmes këtyre grupeve të interesit. I hap rrugën, po them, surrogacia martesës brenda së njëjtës gjini? Mendoj që i hap atë rrugë.
është pjesë, besoj, e gjithë përpjekjeve për të çuar përpara një agjend që është ndërkombëtar dhe nuk ka të bëj. Pra futet fsheurazi një agjend përmes një ligji, i cili për çudi ka dhe titullin Shëndeti Seksual dhe Riprodhues, dhe për shëndetin seksual nuk flitej asgjë konkrete, çfarë duhet ishte për mbrojtjen e tjera, po kaloi direkt në temat që ishin shqetësuesat. E qartë, na tregoni pak më tepër sa i përket aktivitetit të djeshëm, të cilët ju në fakt i kishit vendosur moton nënat nuk janë fasoneri. Po, ishte një moto shumë e bukur, që ndaj plotësisht, edhe ku të mundem do ta promovoj, sepse është vërtet ashtu, nënat nuk janë fasoneri. Nuk mund të përdoren trupat e nënave në formën, pra të shbëhet qenia e nënës shqiptare, ai ideal që ne kemi në mendje, të tjetërsohet dhe të kthehet në një prodhuese bebesh për llogari të kujt. Dhe për më tepër me shkëmbim me para, domethënë është vërtet një, kur e mendon, është vërtet shumë për të qeshur dhe për të qarë njëkohësisht. Është shumë tragjike që vjen kjo ditë në cilën të diskutohet një temë e tillë që s'duhet të jetë fare temë. Çfarë tema është ka Shqipëria? Po hikin njerëzit me mira njerëz. Çdo vit ikin 40-50 mijë njerëz nga Shqipëria dhe diskutohet kjo gjë. Në atë aktivitet, cilat kanë qenë, po them, ato shqetësimet më të mëdha, të cilat janë ngritur dhe nëse mundemi që ti trajtojmë me përpjekje? Po, patjetër. Pati shumë folës, bën rreth 10 folës dhe shqetësimet ishin se cili plotësoi tjetrin, le të themi. Pati e çeli pastora Kilpano, i cili është pedagog i filozofisë, është personazh i njohur publik nga të gjithë. Ai ka qenë bashkë me familjarët e vet, bashkë sidomos me bashkëshorten, kanë qenë shumë aktiv kundër kësaj teme, kanë bërë dhe protest për këtë në ditët e kaluara. Ai u shpreh krejtësisht kundër të gjitha çështjeve që shtroheshin në ligj, sidomos për çështjen e surrogacisë. Patëm ndërhyrje nga profesor doktor Sali Berisha, që lideri opozitës, lideri Partisë Demokratike, pastaj deputet, antar të rëndësishëm PD, sikur se thash, foli doktor Tritan Sheu, ishte zonja Ilda Dhori. Për te folësve, qëpar thanë ata konkretisht dhe shqetësimet që ngritën? Shqetësimet ishin, pra mjekët folën për anën shëndetësore, dhe për temën e shkeljes etikës, që kjo ka direkt të bëj me etikën dhe me besimin në Zot dhe me shkeljen e hynist në kuptimin që procesi lindjes në vetë vete është një proces hynor. Dhe që është këthimin në malë të trupit të grave. Pra për rezik shmërin, apo? Dhe për rezik shmërin, sigurisht. Por e para është që është e këthimit në malë. Pra ti zërë se po legalizon edhe prostitucionin me këtë rase. Kjo e hapë rrugën shumë gjërave. Pra hapë këtë, hapë atë, hapë shumë dyrë, të cilat s'duhen hapur fare në shoqërinë tonë, e cila vërtet ka probleme shumë të rëndësishme, që nuk janë këto, po janë tjera. Pati një ndërhyrje që e quajta, mendoj, ishe shumë e vënd nga zonja Floriana Garo, të dhënëse e PD-së, e cila foli nga përvoja saj si nën. Pra, si e shikon ajo gjithë procesin e lindjes, po dhe duke krahasuar me këtë që ofrohet surrogacinë. Një ndërhyrje që mua më pëlqeu më shumë, do më thonë që e vlerësoj, ishte e doktoreshës Ana Thompson, e cila është pjesë e lëvizjes për jetën, dhe ajo bërë një vizualizim të çfarë do thotë procesi abortit, pra si rritet fetusi, nga i vogël deri i madh, dhe ishte, mendoj ishte mjaft goditse për publikun, sepse kur ndodhin ato gjëra që ndodhin përgjithsisht pa e marrë vesh njerëzit, as personi që e bën, pra as gruaja që e bën, as personi me cilin është i lidhur dhe nuk i dihet si kanë shkuar punët, nuk janë të ndërgjegjësuar tamam se çfarë po ndodh. Pra sa i madh është fëmia, në çfarë gjendje zhvillimi është fëmia, a ka zemër, a lëviz diçka brenda trupit, a ndjen, a kupton gjë, domethënë janë çështje që njerëzit përpiqen t'i largojnë nga mendja, por kur i shikon e kupton që nuk janë ashtu. Po tek rrezikshmëria? Te rrezikshmëria sigurisht ajo është një çështje shumë e rrezikshme, sidomos për vajzat e vogla. Dhe pa tjetër, po t'i lesh dhe pa tutelën e prindërve, shtohet rrezikshmëria dhe më shumë. Janë në qofë se ajo në dështime si për humbi jetën. Kush do mbaj përgjegjësinë për humbin e jetës e një vajzët vogël? E cila nuk, prindit cilës nuk është lemuar. E mban përgjegjësinë mjeku, spitali, kush e mban? Ministria Shëndetësisë, ministria vetë që bën propozimin e ligjit,
Do më thonë është vërtet, është për qarë. Ka pasur dhe propozime në fakt që ndjes pretendime që Shqipëria mund të kthehet në një vënd si Tajlanda apo Brazili. Për në të shkuptim, për pjesën e surrogacis. Po, mund t'ja për dhe një shumbull negativ tjetër që është India, që e soli dje Pastor Akili, i cili tha që ka me mira fmit që kanë mbetur në përjeti more në Indi, sepse janë prodhuar dhe nuk i kanë marë, ose janë në pritje që të vinë prinder të huaj të cilët i marin fmijet nga jetimoret. Pra ta jam bërë fmijet ndërko dhe mbetën jetim pa nën pa babë. Kush mban përgjegjësi për ata? Dhe në Indi, mbasi është shtuar numri kaj shumë, e kanë ndërprerë surrogaci në vitin 2018 e kanë shpallur prapë të paligjshme. Do më thonë, nuk është se, pra një vënd si India që ka aj shumë banor, po ta mendosh, qëfar nevoje ka pas India që të bëjë surrogaci? Është thjesht në shërbim të një tregtie ndërkombëtare të fëmijëve. Pra, të pak nga ana e opozitës është deklaruar se fiks në fakt kjo nisëm, synon, po them, shkatrimin e familjes. Po, plotësisht. Shkatrimin e familjes shqiptare, nënës shqiptare, respekti që ne kemi për figurën e nënës, çdo gjë. Zhbërjen e idealit edhe të gruas shqiptare në përgjithësi. Që sidoqë që tjetë ka dignitetin e vet njërzor të veçantë. E qartë, Zëra Komanit, falenderoj shumë. Falenderoj dhe unë.